Horoskopi ditor, 16 djetor, 2023, para shikimi u jeve. Dashi, dorëzoja një vete kënajsi sensuale, nëse jeni në një mardhënje, kjo është koha e dur për të fshehur ose izoluar me partnerin, kaloni kohë cilësore së bashku pa u shpërqëndruar. Kjo ka përta forcuar lidhjen tuaj nëse jeni vetëm, do të takoni dikë shumë të veçantë, qëndroni të pregatitur për të ndjekur këtë dashuri. Ky është momenti juaj i romancës dhe ky njeri mund të jetë pak i turpshëm për t'u prezantuar, por më pas gjërat ndryshojnë. Demi. Kur ishi të vogël, për shenjën tuaj zodiakale thuhet se për këtë grup familja nuk ju ka inkurajuar për ndjekjen e ëndrave tuaja, ndërsa sot tashmë jeni më i rritur dhe nuk keni nevojë për të kërkuar leje ose miratima. Partneri juaj ose miku më i mirë juaj që keni në krah dëshirojnë që ta ndërmerrni riskun a i e di se sa keni kreativitet në shpatula tuaja, duke e të më shumë potencial dhe adilni. Ja Binyakët, ju përshtatën i mirë nda i shfarulloj sfide profesionale, sepse tashmë, kur është fjalla për pun, fokusojnë i atje dhe i lini më një anë sermonit. Tashmë, kur ju kërkojnë të bëni diçka e ekzekutoni më njëherë, ata i që punojnë me ju e vlerësojnë këtë vërtyt. Në krau tjetër, do të mërë një vlerësime në kore kord me këto fitore, që në fakt meritojnë të festohen me miqtë dhe me personat më të dashur. Qëndroni besnik me veten tuaj dhe me familjen, duhet i ruani raportet mira. Gafordja, për ju të dashura Gafordhe thuhet se duhet të uh, bani mjaft qëndrim të mirë dhe modest ndaj talentit tuaj kreativ, nga krahu tjetër prezantimi i punës tuaj do të japë shumë sukses. Njerëzit janë më gjepsur nga vizioni juaj unik. Si fillim do të punoni me çështje në nivel lokal. u që ju do të merrni do të jetë për një artist të mirë. Luani, të sakrifikuarit për hir të dashurisë do të jetë diçka që ju vjen natyrshëm. Nga krau edhe pse nuk keni namin se të rrihni kudo vëmendje, do të keni shanse më të mira dhe kjo nuk do të thotë që jeni egoist, por sa herë që keni mundësi ndani burimet tuaja me miqtë dhe familjarët, mendoni edhe për veten tuaj pak më shumë. Virgjëresha. Puna me një partner ka për të suportuar dhe ndihmuar të shpalosni kreativitetin dhe krijimtarinë. Do njëherë, kur jeni i uritur për ide, bëjni shumë analitik. Kjo e bën një problem të thjesht, që të duket më i vështirë. Kjo është arsyeja pse është një ide e mirë që të bashkoheni me dikë që ka një qasje intuitive ndoshta edhe më shumë se ju. Peshorja, do t'ju jepet të dashura peshore një mundësi shumë e mirë nëse do të bëni një punë të mirë me këtë projekt dhe do të jeni më shumë të prirur për disa ide që ju keni patur më përpara. Të ardhurat shtesë do mund që të lejojnë që të shijoni disa gjëra të cilat janë për shefin tuaj. Në krahu tjetër kur ju jeni një dashuri e pangopur, do të kryoni më shumë të lasha. Akrepi, një e një romantike ju jebë gudzim për të nërmar një rezik, nëse dëshironi të jetoni e shtetit, botoni një liber ose merë një diplom të avancuar. Sa herë që ndjeheni si një peshk pa uj, duhet më bështeteni dhe supportojni të ek partneri ose partneria ju e potenziale. Nga krau tjetër, nëse jeni vetëm, do të takoni partnerin e përsosur. Ky do tjetë një moment i duhur për të bërgë të gjë. Momenti shqyqetarit. Për shqiptarin thuhet se përpara se të hidheni në ndihmë dhe suportin e një njeriu të dashur, shërbejeni vetes, merrni një sy gjumë dhe bëni një banjo aromatike ose një shëtitje në një park për të ringjallur më shumë shpirtin tuaj. Nga krau tjetër do mund të jetë lehtë të bësh një gest dashamirës pasi është gjë e bukur. Brici api. Lejoni një mik që t'ju ndihmoj për të arritur një qëllim të lartë, duke bashkuar forcat me dikë që e rrugën, suksesi do të jetë i garantuar. Qëndroni të gatshëm të dëgjoni më shumë se sa të flisni me të. Ndjekja e sugjerimeve të këtij njeriu do t'ju bëj të lini për shtypje më të mirë në grup. Njerëzit me të cilët keni të bëni tashmë janë ndryshe nga çdo kush që njihni më parë. Bëni kujdes. Ujori. Për shenjën zodiakale ujori të Ujorit thuhet se si një mundësi është kryqëzuar karriera e shrugës. Nga krahu tjetër kushdo që u thot se punët e artit nuk paguhen mirë ka gabim, mund të gjeni një mundësi të shkëlqyer e cila ka për t'ju paguar shumë mirë. Njerëzit e adhurojnë vizionin tuaj të, të guximshëm si dhe aftësitë tuaja menaxheriale. Duke bashkuar forca do të bëni një emër mjaft i respektuar, të paktën në fushën tuaj. Peshit. Keni mundësinë të dashur pesh për të bërë një udhëtim diku larg. Gjërat që deri tani i kishit marrë si të dhe do të shkonin në një tjetër dritë. Qëndroni të hapur ndaj adoptimit të një praktike spirituale dhe shpirtërore, jeta ka më shumë se sa thjesht të ngjisë shkallët e karrierës. Qëndroni besnik me veten dhe shfrytëzoni çdo moment për të qenë pozitiv. Nga krau tjetër, nga ana profesionale do të jeni shumë mirë.